U fshi pas komenteve Top Albania Radio mbron Bora Zimanin dhe ofendon Beatrix. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Një postim provokues dhe ndoshta jo i menduar mirë është bërë këtë fundjavë nga faqja zyrtare e emisionit radiofonik Top Albania Radio, i cili është pjesë e Top Medias. Postimi ishte rreth Bora Zemanit dhe Beatrix Ramosaj në të. U pan shumë komente negative pasi Trixa ishte krahasuar me Kim Kardashian. Në postim shkruaj: "Kim si Beatrix, duar trokisnin për dashurinë e tyre. Tani ju amarin partnerin. Me sa duket të çmendesh komshin që nga bër trend." Ndër personazhet e njohur që ka kritikuar këtë postim ishte Olti Curi, i cili u shpreh: "E pash këtë postim, mendoj se një media që ka prodhuar këtë reality show duhet të jetë pak e kujdesshme në pozicionin e saj në debate rozë, por të ndjeshme për publikun që ndjek këtë media. Por nuk mund të reagoj siç ma kërkoni derisa vet vajza që ngacmohet ka të njëjtat ardh si unë, dy duar, telefon dhe internet." Pas reagimit negativ të ndjekësve, postimi u fshi dhe nuk ekziston më. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.